Tani do të shkojmë në një pjesë tjetër të Kosovës, në Drenicë, gjegjësisht në fshatin Polac të Skenderaj, atje ku Gëzim Gucati ka ngritur fermën e tij të lopëve. Përveç blegtorisë, ai merret edhe me kultivimin e kulturave të ndryshme bujqësore, ndërsa tregon se dashuria për tokën dhe bagëtitë është e madhe, por se fermerët kanë nevojë edhe më shumë për mbështetje nga shteti. Kam kënaqësinë këtu në fshatin Polac ta realizoj një intervistë me fermerin Gëzim Gucati, i cili ka fermën e lopëve dhe unë tani e kam pranë vetes. Faleminderit shumë, Gëzim, për kohën. Faleminderit edhe ju që keni gjetë këtu ardhë. Është kënaqësi gjithmonë. Atëherë, Gëzim, tregom pak si ka fillu dita, koha, ka qenë e mirë këto angazhimet që i keni gjatë fermës? Dita ka me nisë në mëngjes në ora 7, e kena ardhë, kena pastru venin, e kena hiq plehin, e kena pastru shtallën, e kena lëshu lopt, e kena qitë në fushë, pastaj jena ardhë, kena kqyrë ju kena qitë këtyve në mena që e kemi këtu që nuk i lëshujmë vjetat për majmëri. Me çka ju ushqen lopët? Me samë, edhe tagjin ja qesim në fillim mëngjes, tani pastaj ja qesim samën, edhe. Besoj kjo është rutina jote gjatë gjithë ditës edhe kështu kujdesesh për to të gjatë tërë kohës. Po, kjo është rutina që e marrim çdo ditë e kena të njëjtën po. Përditshmëri. Çdo po. Ditë e kena të njëjtën punë, që me thonë, pos punëve që e kena nëpër ora që do të me dalë me. Besoj tash ka fillu kjo sezona intenzive, kështu, po, sezona. Për shkak të kohës që tash po merr ma mirë edhe ju bjen juve për me dalë edhe me punu edhe në toka. Po, kom sezona e misrit, po. Tashti, që e kena mjellë misrin, tash edhe disa ditë do t'ja nisë me sërpik, me bo sërpikjen për barujat të këqija. Sa are e punon tokë? 15 hektar. 15 hektar i punon e. Domethanë vetëm misër apo edhe grurë? 11 i kam misër që i kom mjellë deri tashti. Edhe një hektar e kam kam i kësit grurë të verdhë dhe me mjellë përsëri apet misër. Po, po, atëherë Gëzim, po, a dallon kjo në sezonat e dimrit, çfarë pune bëni në sezon dimrit? Edhe ti e tregove që ju i lironi tash lopët në kullosa, po gjatë sezonës dimrit? Gjatë sezonës e dimrit e kam venin jashtë që jau thuri, po. Edhe ju qes ju qes jashtë me hongër. Nuk i moj gjatë ditës nuk i moj mrena. Veç nëse kur të në kohë shumë kotresh na të shiut ose të burës, i moj në mrena. Po. Sa krerë i ki gjithsej? 16 krerë janë gjithsej. 16. Po. Disa janë qumështore dhe disa janë për majmëri. Nonë janë qumështore, të tjerat janë për majmëri edhe vjeta që mundën me konë femna që i mojna për shtimin e Po. Fermës. Po, e kuptoj. Që sa vite kështu merresh me blegtori? Nga erdhi ideja m'u marrë me blegtori? Me blegtori na merre qysh prej mas lufte baba që ka mojtë lopë. Po, edhe mandej e ke trashëgu ti? Edhe kena trashëgu në periudhë, me thonë, kena pas ma pak, tani na shku që qërë të e rrejt, po nuk u konë lavdëria që molle, edhe... S'ka pas fitime shumë? S'ka pas fitime shumë, e kena paku, e kena mujtë ma pak, tashti e kena rritë numrin apet, përsëri e kena rritë numrin, edhe puna e fuqisë punëtore, që nuk po ka fuqi punëtore, po, e vërtetë. Po tashti e dojnë mekanizmi, puna me u lehtu ma shumë. Po, po. Cila periudhë ka qenë që nuk ka pas shumë, shumë fitime në blegtori? Mban mend kështu edhe që është dasht me, me i hek numrin, me zvoglu? Në dikun në 2006, 7, nashta, kena pas ma pak. Po. E tash pej 2014, 2016, e kena nisë me rritë numrin përsëri. Po. Tregom pak a shumë edhe për, për sfidat cilat hasni ju çdo ditë. Ju fermerët keni goxha sfida tu pas parasysh edhe kushtet atmosferike që nuk janë n'dorën e juj, edhe në këtë rast që e ceke që fuqi punëtore në ditët e sotme është shumë vështirë me e gjetë, po më trego pak ato vështirësitë, e sidomos edhe këtë periudhën e qumështit që ka qenë një krizë goxha e madhe për juve, sa ju ka prek? Në përgjithësisht fermerët i ka prek kriza që kom puna e qumështit, që lirën çmimin e qumështit, krejt krejt çmimet janë rrit, derisa ata çmimin e qumështit e, e kanë zvoglu. Për shumicën e fermerëve u konë shumë krizë e madhe, se i kanë t'ardhuna veç pej qasoj ferme, po. ferme që me i veç me qumësht. Unë për fat, që me thonë për fat mirë, unë bi kam grumbullu se nuk i shes. Unë i shes veç për privat, ju çoj nëpër shpia. Po. Te unë nuk kam ndiku ja ku me ditë sa, po për fermerët tjerë që kanë çu nëpër pika grumbulluesme, ajo ka konë Diçka shumë e rëndë për ta, se ajo ta merren veç me qatë Po, e vërtet, po qysh, qysh mendon se duhet me qenë për me pas jo një, një rendiment të mirë dhe m'u nda të knaqur? Si mendon që duhet me qenë edhe sa duhet me ju përkrah juve, qoftë komuna apo edhe shteti? Komuna duhet me përkrah fermerët, duhet me dalë në vizitë ma shumë, me i kqyr fermerët se kush po punon, kush po punon, Edhe qato mjete që po i shpendojnë me i shpërnda nëpër vene ku duhet, po. Me pos vizita ma shumë te fermerët. Me po. kqyr kush ka punën, kush është që nuk po punojnë, e për fat keq po aplikojnë edhe po përfitojnë. Po, ju këtë fermë e keni krejt me forcat juja dhe gjithçka që po shohim këtu është me forcat juja, vetanake, edhe nuk është që keni marrë ndonjë ndihmë nga komuna apo edhe nga shteti. Shumica prej këtyve janë që i kena bo me, me, me mjete vetanake, po se plloçt i kom përfitu prej komune para 4 vite, i kom përfitu, këto tjerat krejt që janë mjete që i kena blej, kena blej me mjete vetanake. A mendon që hapësira brenda në fermë është e vogël edhe në një farë mënyre nuk ta lejon ty edhe me rrit numrin e tyre? Po, është ajo shumë e vërtetë që unë numrin që e kam të krerëve, unë më shumë nuk kam mundësi me rrit numrin pa pos në pa rrit shtollë, pa po. pos vendin e duhur, nuk me rrit numrin më shumë. Mhm. Po, qëtu i lë që të shtyhen, vitat i lanë zgjidh, i lanë në vend ma ngusht, që nuk kam hapësirë ku me, ku me i lanë. Nuk kam venin për me rrit numrin më shumë. Nuk po, kam po, po. kapacitet shtollës që me rrit numrin më shumë. A kishe dash në të ardhmen me, me fitu qoftë një grant? Me, me konë që mu e fitoj naj grant, ose më nëmën dikush me maru naj fermë, po se edhe me shtu në të mijat, me mjete vetanake, po me konë që më nëmën dikush më përkrah, deri në 30 krerë e kisha bo me... E ke kapacitetin edhe një farë mënyre mundesh me ia dalë ti vetë, po. me u kujdes për to. Deri në 30 krerë kisha mujtë që m'u kujdesë unë për to, Pa pos nevojë për ndonjë punëtor diçka. Po, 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 po. Sa, sa shkon kështu tash qumështi, çmimi i qumështit? Çmimi i qumështit, e, që më po e marrin pikat grumbulluese, janë 28 cent, 30 cent. Mm Po jo, kështu e shitni me litër, me një... Po, me, po, me litër. Po, një litër, për shembull, që vinë njerëz të marrin familjet. Me, me ardhë me marrë, e po. kanë 75 cent litri. E po. mjafshun e për shpia kanë një euro litri. Një euro. Po. Është mjaftushme? A mendon me standarde që është janë rritë, çmime që janë rritë? E, e mjaftushme. O, e, e mjaftushme është se me krahasu me çmime që janë të, të i marrë, me pika grumbulluese është e mjaftushme. Po, po kështu mishi? Mishi, edhe te, te mishi nuk ka keq, e, që dy vitet e fundit mirë, nuk ka keq, e, ka Laverdi. Laverdi. Sa shkon kështu kilogrami? Kilogrami 4 gjys, 4 40. Shkon që është u rrit çmimi i henës sivjet, është tu shku 5, 5 e 30. Po, edhe çfarë race i ke këto lopët? Lopët në kejna ja dy mshtira i kom marrë sivjet Flex V, është racë që orë prej Gjermanie, edhe këtu tjerat i kena të përzime lopët tona që i kena rritë. Po, e bën kështu shitjen e tyre nëpër festa, Gëzim? Të lopëve, se të viçave, apo? Ju, zakonisht ju, se nëpër kurbana që është sezonja kurbana, pa e po se lopa 2 vjetë, nuk mundesh me shit. E na lopë që kina për qumshtit, na nuk i shesim, i mojna disa vite. Edhe nuk bika që i kena për majmëri nuk po mundë me i rrit që për mi shit për kurbana. Nuk po qëllën, nuk po sezona që po mundë me i shit për kurbana. Edhe lopë që atë i shesim për pastërma, zakonisht i shesim për vit t'ri, që është vakti pastërma. Për kurban, ju. Po, kur fillove me u marrë me punën e blektorisë, edhe trashëgove punën kështu nga prindi, a e ke mendu që ja ka vlejt, apo është dashtë edhe me punu një punë tjetër? Nuk është që. Po mendoj që atëherë kur ja kena nis me punu nuk ka konë që ja ka vlejt ku me ditë sa, po kena pos ku me shku me punu, se kena jena konë qysh me thonë ma thmi, a jena konë thmi, jena konë, e kena trashëgimi, na sa jena konë thmi, s'kena mujtë me shku me punu dikun. Tani na ka hinë qef që ke punë, edhe e bojna me qef. Nëse nuk e bën këtë punë me qef, nuk më në ma. Po, e vërtet. Po, sot me gjithë këtë standard të jetës, ja vlen më marrë. Për një jetë mesatore. Ju, ku me ditë sa o që ja vlen për një jetë mesatore me bon për. Po, ty të ndihmon dikush këto kur vjen apo vetëm ti? Një familjar? Shumicën e punëve i kry vetë, ka ora që më ndihmon edhe baba, po shumicën e punëve i kry edhe vetë. Po, edhe qysh të bën mundi, kur vjen kështu edhe isha lopë që janë të shëndetshme, ka pas dhe një smundje që është shfaqë edhe që është dashtë me trajtu? Ju, smundje nuk kam, në fermë janë, s'kom pos probleme me smundje, fatmirësisht ka vite që nuk kemi pos probleme me smundje të kafshët. Tash në këtë sezon po më duket që ki me fillu me mbjell edhe speca. Apo? Po, trega pak këtë. Tash u kry sezoni e misrit, grunin që kena mjell. Tash e kena me kësi, kena me vonë rrëtëbolla, ishim për lep, pastaj do të me inë me livru, me frezot edhe mu pregadit me mjell një hektar speca, pjepna, bostan. Edhe bëni shitjen kështu në marketa, apo? Je, ku në për markete me nej me shit, po edhe me dolë me shit edhe vetë. Kur kam me, po. Kur ti me dolë edhe në për tregje, me shit edhe në për tregje. Po, puna e fshatit kjo është, do të me punu gjithmonë prej mëngjesit, deri mramje. Po, deri mramje, deri... Mos munoj. Deri ure të vyna nga herë. Po, e vërtet. Cili kish me qenë një mesazh për t'rinjt e vendit tonë, që edhe një farë mënyre po largohen prej vendit, po edhe nuk po e dojnë këtë punën e bujqësisë dhe blektorisë? Punën e blektorisë dhe bujqësisë është puna që nuk mund e mund gjithkush nëse nuk e dën këtë punë. Ti me i blej mjetet i blejnë e krejt, po nëse nuk e dën punën me qef, e kjo punë ka shumë sfida dhe dërzysh, nuk mund e mund, që nuk e dën këtë punë. Po. Planet për të ardhmen? Planet për të ardhmen, vi ndërtu një fermë tjetër, ma të madhe me rrit kapacitetin e kreve të leve, e qumshtit. Edhe me janë nisë me shite për pika grumbulluse, veç. Ashta edhe çmimi e rritin nuk shkyn të e zvoglu Që mund do të knaqën të dy palë. Se çmimi u konë 40 cent, e kanë zbrit 10 cent, 30 cent për fermerët, e është dam i madh se as shpenzimet Nuk, ja, po, nuk ja mbulon, po, e vërtet. Unë të uroj shumë sukses edhe faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Knaqësi.